Ju prezentoj me banuar nëri Freden, me cilin edhe kemi punu për para se është një prej kandidatëve në It's My Love. Ju lutem kujdes me ta sepse është në Besa Skënderbeut, vjen nga Kruja. Është shumë vaj speciale, ndërsa ardhja saj është për It's My Home, nuk është për Leon, ka qenë vetëm një prank i imi për lidhjen e ju. Edhe... Se këndo është me vetër marë që e ka fojnë? Edhe mund si është... Pret! Vetëm po, a më po të farë fjallurin të thokë? Freda... Freda nuk ka kur farë interesimi për Leon, që zdo me thonë që s'ka me pasën të ardhmen, po nuk është fut për ta. Ka qenë vesh një prank edhe detyr e saj prej nesh.